E mu po vjen keq, po disa pe koment uzve këto, kur diskutun për ideje, për plane zhvillimore, hapsinore, para vetës patën hartën e hekurullave të Serbisë. Li bërë në patë e hartën e Zheleznice Serbije, edhe është keq me ma qitë mu ato për para se ka harta të frakosit mjaftushëm. Në qështë përshmën qëto? Jemë, qa shumë Serbija. Jo, vishpak. Jo, qështë përshmën qëto? Republika e Kosovë. Qa shumë qëto? Trankos. Trankos, edhe? Dhe Trankos. Kjo është harta juja, o zëtë ministrë. Kjo është harta juj. Këtu shumë Republike e Kosovës. Këtu a keni pas para se me shku. Ja keni hek, kur e një ardhë ne. Pra, që kjo është? Zheleznice e Serbija dhe Trankos. Republika e Serbis, Republika e Kosovës. Harta juj para se me shku. Kur e një këthy, ja keni hek qëto. Jo, jo. E këtëm, pra, është harta... Ndëgjon, është harta e juj. Ndëgjoni, këshyre një mirë. Këshyre një, Republika e Serbis është kufiri i qartë. Kushun Republika e Kosovës. Ja keni hek, kur keni këtëri atje. Se kem po ma heret se kem pas droj, për qatë unionin doganor, e kem pas droj edhe pse disa është liders, po thëm, një, dy, po disa, kanë folëve në emën të Kosovës, pa pas... pa vetit, ku me thonë. Kam do është më tërgu matë në SNA, ose babalak të kombit, së është me rëndësi. Edhe kem thonë jo, edhe ajo ka së është realizu sëtë, e kemi një zotim para shpiz bardë, ku ne bohemi pjesëmarës fuqi plot, me një iniciativë, cilën vetë kena me ndërtu. Edhe kena mund me thonë, që përdojna me bojë lëvizjet lirë, okej, okay, lëvizjet lirë për ASDMB, qështë, a është do një në doganor, jo se bojna, së s'na këmvele. A është këtë tjetra jo e bojmë, jo se bojmë, a këtër. Më thonë, është një situatë e re, një ambjet në ri politikë, në rëthanë e re politike, e mbi gjitha edhe një garantu si shëbëaja,